Shikoje deri në fund. Shkardhat muti. Shkardhat të ba viktime, rreto pret se kur pa shajon me nan me rëp, edhe mi thënë në i gja për me dal me ba viktimen. Byth shqiri i mutit. Byth shqir mashkull. Byth shqir mashkull. Mashkull legen. Mashkull legen. Shkardhat muti. T'ju marrë semit karin goj. Shko merre më në goj më kurv. Mu mos më bjen qap. Mu unë foto. Unë si kam thënë mos foto me ta quna. Po me më thënë ti në live, unë ta shi fisin në kër. Unë ta shi fisin. Unë ta shi fisin më të mirit qëtu. Unë ja shi fisin. Unë ja shi fisin. Unë los Zotin e Krishtin për ditë, jo si ti të vu kisha nga Serbi. Atje më cep nga paret e serbe me shok, musliman. E kupton? Nuk jam si ju, o kurva. O kurva muti. Kurvi interneti, shkërdhat muti, djalë shkërdhat, pa njerë, pa moral, bëth shqirë, plak. 60 vjeç burr tan ditën live me plakat e katunit tank shapidhin kështu, vari kars badhe moral të rrat kari, njek mu i vjeni natë se më ka zgjedh mua Aleks Visha, mu s'më ka zgjedh Aleks Visha, më ka zgjedh vetja. O kar, se kam lekët e mia, s'jam si ti. O rrat kari. O rrat kari, unë i pi drog sa ke ti këtë shpinë, mor. Bëth shqirë mashkull, mor, bëth shqirë mashkull. Bëth shqiri i vogël. Bëth shqirë mashkull, da famti. Ja se ka bo Fabio Lala. Fabio Lala më ka arsi burr, ka vu Koranin, e kam kapun Fabio Lalën, e di mirë, vije Fabio Lala këtu. E kam kapun, i kam thënë si është puna, shiko e ke videon, kam pa mi vend, po është e vërtet, ka thënë. Se kam dita, ka ditë Petrit Logu. E kishte rrenë rolin ky, si këta janë shkardhata. Këta janë shkardhata muti, këta të presin besë, këta janë bythqira. Këta janë shkardhata quna. Të kesh në besë më këta, këta janë kurva. Këta janë kurva, hapja vllajt vogël ti Petrit Logu, telefonin një burr. Hape. E të tregoj unë ty, pastaj sa burr ja rrim live ti deri në 4 natë se ma zë mua emrin më. Kurv muti. Jo kurv interneti, të ba viktimen, viktim shekull, shif shau Mojsia, shau qatë shau Mojsia. Mojsia ishte të një që mra më ngacmoj, që kur hapa lojën rritë të më ngacmu, e keni pa edhe vetë, edhe nga mrapa të më ngacmu, edhe nga mrapa të, ati nuk i takote me hy fare me këtë kurven, e fut të në live, tha sa të hy vetëm me semi, ti nuk hyrë kurvë se të therë, të therë mrena e byth shqirë muti, se ti s'ke marrë gjakun e aq ta njëherë, dhe me më pa bra kush agjen mu, unë ja kisha shi motër, shko për voti vrite njanin, unë ta shi fisin, jo vetëm ty, po edhe lagjen ta ngrejnë ajër, ha? Kurva muti. Kurva të rren kalamajt e Shqipnis të rren këta karat e miletit. Kurv muti. Më shtreson mu shkardhat muti, unë në emigrim dal nga burgu, ta shi mu i zhyt më gjykat krimit në alta më bati si pjell. Unë ta shi racën më kar. Edhe ja shi motrën njani më të mirit në Amerikë. Kuj doje më të mirit ja shi motrën. Tek pull, po nuk i dola tek pull. Mi shift këtë Shqipnia rëp më të fortit. Ja shi motrën, ja ha kapzerrin. Ja shi motrën, unë po, unë ta shi motrën ty o kar. Unë ta shi motrën, kam 2 vjet e gjysmë të të shi motrën e s'ke byth, se dridhesh kur të marr në telefon e kur. Edhe kur të vi ke lokali hike me vrap, me armë brez. Shesh burr je se hik me vrap. Kurv moti, ma kurvat e motit byth shqir, shekulli, më bjen shaf unë pa të basi gja, pa i basi gja, to më harë karin ja futem me këta po futur, mu mos më thuj kurv muti, hike futur ka dush, haj karin kuj dush, Semit, asaj Biondines, Ina Gjokës, edhe ti Ina Gjoka, ti sorr patatesh, që vjen këtu, unë të fus ty këty, ti ti thëna se nanës Biondin, pa prej ta menoj mi, Zë Rusë po bëni në gabim sa marrë, e ka harë buk, i ka bo buk nëna jeme. Ka flet 2 net aty, ka i. E lashur si mabet, më kanë para në qafë edhe për para, ti sem tune. Iku ky mabet. Ka një 4-5 dit, me shput një intriga që ku pranoj Aleksi. Aleksi nuk desh me e pranu, them drejt o ti sem. Nga E, që për e shaj një këta ta, pra. tiktokista. Ja kërkova, unë i thash, jam të kalu ca hale, më let futem o xia, i thash, se du me më dhënë pak krah. Okej, i tha, hajde ly me tujt. Ky u fut mram me një vajzë këtu që e ngrejnë unë pak me audiencë, tani janë të e shfrytzu këta xia. Kishte hap live-in të rrës, që ku i ke mesazhet atë xia, që më ka shkryt moj si Doda. I kom pasët krej, vlla, se të kom Unë, përcjell xia, që një sigur javë ka ditë kom përcjell. Po xia, që ku i ka mesazhet, kjo të më shkruj vetë, unë s'jam përgjigj, se kjo ishte grua e martuar, ti unë s'dëshëm ju përgjigj grave të martume, si kishin hallet e veta këta. Iku Po. dhe kjo si mabet. U fut mram, i tha Alex Vish, pse s'më ke tregu ti si të ba loj. Po kush ka rënë një ti më? Po intriga, vlla, o, po një ta thash Intriga, intrigat e tina. Vdek nana si kam basi gjë. Tani sot ato më provokuat xia, Që unë t'jem me nerva, t'i shes vajzën, a gruna, na i gja me ba si viktime. Po nuk du me e ba këta se Ja, je ja, vlla, ajo nuk bëhet, ajo s'bëhet. Po të zjen, o nuk, o ti ja bëjmë, po nënë e motër shkoj ja vjem dhe shpisër, po më vjen marre, më vjen marre. Më vjen marre, edhe nuk du mu marrë, ma ka boj intrik tash një javë të pa ju ba si gja. Tani edhe për ty tha, tu ta ka bo semi i të troleve, kur më spionu, mu më futën në burg. Unë i thash, jes ma ka bo. Fut të kuj njonin, fut tjetër, ndryshim privat, edhe di që më ka bo. Po jam turrun, ku kisha problem me Aronin, se tani s'kam problem ma, ku kisha problem me Aronin, isha të njek unë, vllai, i thotë vllai tem, unë jam të pa ku është Aroni, ky shkoi piu kafe me Aronin edhe me Fabio Lala. Vjen Fabio Lala mu, e më thot, po, të kërkoj ndjesë, kam bërsh, unë s'kam ditë gjë, e s'kam punë më të punë. Ky nuk më tregotë. Ndryshi i thotë vllai tem, ndryshi i thotë njerëzit. A kupton? Tani del atje rrin lart të ba viktimin. Të ba Hugo gangster. Boss, më rroksh birën e Po, bës, se më o, rroksh. na la rush, burri qyt njerëzve. O, Viktor, ai deshti, një, ai e din që unë në Amerikë, ti në Amerikë. E pat me një minut një atë problem, një minut, vlla, se unë ti njihena mirë. Edhe për, veç për me shti ty, e në mua, ma shumë, tha, unë e live kesh ka unë i gjoj, tha, mos ta ka bon ai Semi Amerikës. Ti the jo, Semi Amerikës nuk e bon ai atë punë, harrejti atë punë edhe u nal. Që që ka të me thonë njeri intrigant, vlla, unë ka të këshyri që një javë ditë me Petrit Lokën ka t'i bon intrigat për zotën. Po Ka që t'i i bon kam bo, intrigat, mërë, që më nuk i kam bo gjë, mërë, burr. Rëp të edhe shpi. për zotë unë një shok i jemi, ai shoku i jem tha jo, tha se janë sikur me që janë, thash një jo, Viktori është shumë i meqim, e dëron njerin, i shen intrigat, edhe ka mu që përdor. Bum, ka me eksplodua. Edhe eksplodua edhe pasi ja pe intrigat e tina. Fiks. Po që jam ti bo, mërë, ti, më zia, po që jam ti u bo, mërë. O, është i nadi, o Viktor, është i nadi, burrë, dhe se edhe ma O, dojzet zia, kena kjo pa, loja, zia ajo ka një, hi o, me tre zia. vet, me tre vet ka hi live, e ti ja dhe 1000 vet asajna. E O, sot ka hi zia. Petriti me ta. Po e futa vetë, më zia, sa di që më tha, Po hypi në fiks. autobus, hypi në autobus, merr gjinap, a kupton. Unë se disha që ajo kishte shku në burger, kishte fut edhe burrin në burger këto, s'disha si gjë. Si sa U mi, fut, aj kuku. më shkrujti burri vet, tha pse ma ke fut ish gruan në live. Nuk ju përgjigja nita ti lexu mesazhet e tu më shuaj kopjet e kësaj. E lashë zia, sa ngreni pak audiencën, e futi Petriti të shfrytzu, gjëja m'ja afru Semi Dubajt, për mi gjyt. Unë me thënë drejtën për që ta e futa, që thash prej nati Semi Dubajt, ti ti zhyje do gifta dhe t'haje bukët zia. Rëp. Ky për me ba si burri mirë m'ju afru ati tani, se kanë ngel pa lek ta zia. Ju afrohen, a kupton? Shkojnë aty, unë ku ngel pa lek kërkoj borxhe. Ke kjo lojë zia, kam hi borxhe ti Semi Dubajt 50.000, ti Semi Tole, më fal, kam hi Eh, s'ka 50.000 gjë. dollar. 50.000 dollar. Kjo nuk është lojë me kokra. Se nuk merr mua lek zisha me dalun me 500 pikët. Nuk Jo. merr. Se ka 35 milion ata duan me shku. Nuk merr mumër. Ky tani vjen i natë, sepse do ketë 70.000 veta, edhe unë do me mbledh këtë tiktokerat në Amerikë, një dhani dark ke lokali i Elit me e ba me muzikë e kështu gjona. Ky i vjen i natë tani është shoku, i vjen i natë, edhe ato plas për mrena, rri pi kokain të natën, e rrin lart ditën. O, atë natë aty keni me kënë të Eli, këtu në Kjo kryshe edhe eshtrat e babës tem, mirë shaj se ka me ngel në dorë, mirë shaj, qarë tortura shmarrë men se ke me pas, më e men s'ta, më e men, sot, nesër, mas 2 muajsh, 3 muajsh, 7 muajsh, 10 muajsh, po 3 muaj e gjysë nuk kanë me kalu, këtë ta kesh sigur. Kash 3 muaj e gjysë nuk kanë me kalu, ma e men këtë. Regjistroj, shko edhe në polici, se shkoni edhe në polici jo kurva, edhe ma e men a ka me të shtu policia, a kushet e tuja, a shok, a bodyguard, a ta këtë, ma e men. Kash. Put qifsha kurve. Byth shqirë mashkull, ta natën live, kurv mashkull, të pret se kur të më provoku mu nerva ti pedh mashkull, unë të vjetë therë mren më rrët kari. Ti e mësu, unë ja u shirë racën më barë bona interneti. Rëp shirja tjetra e kurva, byth ti pa, byth një i femne t'ju vërsu një i kurve, se s'ka vlla si gjaj ka fut burrin në burg, një fëmijë e ka në Turqi, dhe se ka byth e mdoje t'ju torr një i femne. E kurva mashkuj, kurva mashkuj, kurva e interneti, kurva e interneti, byth shira, ty nana Bjondin ta shifsha fisin atë kusherin tanë që e ke mrena. E, ndrove hotelin në nëshime sone, ndrove hotelin, e ta shifsha motrën, ta shifsha dhe të kusherin tanë.